Unë jem ka di që jem ka foli. Unë jem ka e drejtona. Amen e kum shkel kaj Dukagjinin. E kum shkel. Njerëz, si e kanë dhunu nanën, motrën, aty u konë me ta, e ka lënë, e ka tradhtu nanën e motrën, e kanë dhunu se u ikë se qeni sot është veteran i mutit. Veteran qenë, flëshqan, se ka mbrojt nanën e vetë as motrën. Si ka ardhë turp sot, s'di qysh si vjen turp aty në njerëzve. Nanën motrën ja ka dhunu, sebi ajo konë ren aty, grun ja ka dhunu, në ren o konë aty të ikë. Ja bëjke gruja me kra, burri jem që më bon. Shkit, ja këshin desh, tha the ki që më bon në piranit. Tash sot do veterani bërë qenit. Nuk guxon, nga një, pretje, nuk guxon mos më ndërhyn. Nuk guxon më ma kesh përdor luftëtarin e vërtetë se ka dhe kem shty gjak për këtë vend. Nuk guxon më më kesh përdor. Prandaj jemi i palumtun. Jemi i palumtun. I kom kujshi, 100 veteran, veç unë e kujshi. Krejt keni me emna komishit e me mbi emna, jo kujshit, po çdo një unë në komishit, edhe komi ka zonë kësaj prokurorie të mutit, prokurorie mutit të kjo, mundet ma bën aktakuza i bjerë qeni, për një dënim, policisë mu më qenë burg, një dënim, se s'kom mujt me korrigju mirë kerrin. Sot, a ka gjë ma turp për UÇK, për djem të luftës? Po foli për njerëz të mirë, jo për kësi hajna që kanë vesh teshat e kesh përdoren, sikur mali Jazhinca se del aty e mund flamurin bëth, e del e mshet mu forën e për... E kush o mali Jazhinca? Mali Jazhinca le të ma kallzon betejën ku ka luftu. E qet flamurin aty, e s'len guri pa lirit me këshy që ka në guri. Këtu është problemi. Mos më shit në emën të UÇK-s. UÇK-ja është seni ma i shtrejt, e është vlera sublime. Këta e kesh përdorin. Këto duhet une po thëm, apel. T'ju bëjmë shtetit. Albin Kurti, 4 vite i ka marrë, Albin Kurti të pishe se lamë për ishtë ujë, le të merr mesazhin. Albin Kurti u bo kryeministër, Vota e jeme e luftëtarëve të vërtetë që kanë menu që Albin Kurti i hek njerëz të poshtër. Njerëz të poshtër. Unë i një njerëz se e ka lënë fëmin mi dhe e u ik, me u ik, e ka lënë mi dhe, UÇK-ja ja ka marrë fëmin, ja ka vorros, ja ka mbrojt, sot e rrin me komandanta. Qaj njeri që ka lënë fëmin. Pra ti po do me thonë që Al, pe Albinit pret me hek ta njerëz, pe Lisë. Albini nëse si hek, Albini ma kryeministër, kur s'bo? A du të me hek edhe vetën, Albini, a ju? Ja, Albin, no, kjo është ti, ti ma shumë ti, që ki hup, se ma shumë ti që ki hup, njerëz ti merren me parti, ti nuk je partijak, ti nuk bën më kon partijak, ti je sofra e shqiptarisë. E vërtet, unë veç po pyetje po bëj. Po ja, ja, ja. Ngo, ti mos e merr. Po po të vesën pyetje po bëj. Ta kuptojmë një esencë. Njerëz që e dojnë atë dhenë tem, nuk do më thonë i cilës komësi është. Absolutisht. Ai një që ma Po s'do me thonë edhe që e do atë dhe jo një veteran. Mirë, po, na lu tash. Lumir Abdixhiku, na po folim për LDK-n. Nuk është LDK si ka qenë. Se kur une, thot Gani Geci, kur une i kum thonë LDK-s, LDK, edhe kum dhonë kontribut, Lumir Abdixhiku ka thonë kaka LDK-s. Po. Lumir Abdixhiku ka thonë kaka. Ku i kum thonë në PDK-s, ky kolleri, që ja ka emnin, të edin. Memlia? Memli Hamami. Ky i ka thonë kaka PDK-s. Këta ronë e shkatrun PDK-n, këta ronë politika na shkatroj neve si familje, se ja dhe se e shkatrun gjithçka na kanë përqa. Tëni, edhe diçka kom edhe ja, e kësha dhonë mundësin se unë e di si ka që mu ful. A ka gjë ma turp si të dhezi televizionin, Klan Kosovë e dhezi, me thmi jam, thmi ti studenta. Nale, a ka gjë ma turp? Del Burat Buzhola, Del ai tjetri, ai qeni tjetër, del Milaim Zeka, edhe vetë kanë thonë, Hashim Thaçi, Hashim Thaçi, krejt që në hokë që janë për tyne jonë, i kanë qu. Hashim Thaçi këta janë produkt, Hashim Thaçi këta, vetë kanë qu Hashim Thaçi këta, e dalin tash kishë për mbrojmë. Do më honë mund jenë turp me në shu televizionin. E kush po Hashim Thaçi? Degjenerim, a? E kush ta e kanë qu më bërsh, apo po? Qëta? Kush qëta? Milaim Zeka ka thonë me fakte se çdo njeri që e ka ndëgju Milaim Zekën e ka ditë 100% është e, lajm i saktë. Do më thonë. Dy. Berat Buzhala, ai tjetri, ai Hamami, ai që që ka, ai, ai se këta kanë fillu analista, po këta janë qena. Unë e.